Faleminderit shumë që gjetët kohë për qenë me ne. Mirëmbrëmje, faleminderit për ftesën. Të lutëm, sa janë gjasat reale që të ndodhë ky fajsim i Zotit Trump vetëm pak ditë para se ti përfundoj mandati si presidenti 45 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Po shikoni, duhet të shpjeguar në shta kontekstin kushtetues të SBA-ve në të cilët ndodhë ky proces. Në qenë se është ndryshëm për shembull nga sistemet parlamentare, ku parlamenti mund zgjedh për shembull një kryeministër, mund edhe ta shkarkojë një kryeministër. Në këtë rast, Kongresi nuk ka të drejtë ta shkarkojë një president për shkaqe politike. Por kushtetuta amerikane lejon që Kongresi ta gjykojë dhe më pas edhe ta largojë një president nëse konstatohet që ai ka bërë atë që kushtetuta quan krime të larta. Pra, më shumë se një proces shkarkimi, ky është një proces gjykimi. Dhe hapi parë fillon në dhomën e përfaqësuesve, i është quajtur impeachment, i cili është një lloj denoncimi, domethënë, i presidentit dhe aty vendoset që presidenti akuzohet për një krim. Pastaj kalon në Senat ku ndodh ky gjykimi dhe nuk ka gjasa që ky të ndodh tani para largimit përfundimit të mandatit të zotit Trump, pra të ndodh, nëse ndodh do ndodh pas marrjes së pushtetit nga presidenti Biden. Por do të jetë prapë një formë gjykimi kundër Donald Trump, i cili do të ketë pasoja për të në kuptimin që mund të hiqen privilegjet për shembull të ish presidentit, mund të ndalohet kandidimi i arshëm dhe mund të ketë edhe pasoja të tjera juridike. Pra kjo është domethënia kryesore e këtij procesi. Profesor, sa është i rrezikshëm aktualisht presidenti Donald Trump, me që ngjashëm si i tillë po konsiderohet prej demokratëve, e madje ka edhe shumë llogaritë të tij në rrjetet sociale që tashmë janë mbyllur. A është vërtet i rrezikshëm Donald Trump? Po shikoni, ngjarjet në Kongres të javës së kaluar janë të paprecedentë në historinë e re amerikane, domethënë që një turmë e nxitur nga vetë presidenti të sulmoi, domethënë, në godinën e Kongresit ku po mbahet një proces shumë i rëndësishëm kushtetues, ku po vendoset, domethënë, zyrtarizohet procesi zgjedhor i fitores Joe Biden për president, është një paprecedent. Prandaj si gjarje tillë është shumë tronditëse për shumë amerikan, dhe duke e kuptuar se ke një person, ke të bësh me një person që është i gatshëm, më thonë, të shkoj aq larg, sa që të manipuloj dhe të nxis turba kundër përfaqësuesve të lartë të shtetit, është, do të thonë, e paparë në historinë amerikane. Prandaj, jo pa arsye, zoti Trump konsiderohet si një person i rrezikshëm për rendin kushtetues të SBA-ve dhe për sigurinë e SBA-ve. Do të thotë një gjë, për shembull, ka thirrje që në ditën e inaugurimit të Joe Biden për president, me 20 janar, për pjesëmarrje të grupeve të armatosura në atë, më thonë, për të penguar inaugurimin. Si kundër përgjigje, planifikohet pjesëmarrja e mbi 20.000 trupave nga garda kombëtare në Washington për të mbrojtur, du më thonë, për të kryuar një mjedis të sigurt në Washington. Por edhe kjo është e papartë, du më thonë, 20.000 trupa që të dalin në Washington për ta mbrojtur sigurin e një procesi normal të inaugurimit, të ndrimit të pushtetit, të cili, dhe më thonë, në Amerikë është gjithmonë ka qenë një proces ritual, dhe më thonë, nuk ka pas, dhe më thonë, nxitje dhe tensione e lidhë me një proces të tjilë. Pra kjo është, dhe më thonë, konteksti në të cilin përndodhen këtë gjëra në SBA. Pula ka pasur reagime ditën e djeshme që pikërisht në Kongresin Amerikan po qëndrojnë ushtria amerikane si pasojë e rreziku që të ketë ndonjë trazir të mundshme. A janë duke qëndruar ende të njëjtit dhe si është situata aktualisht, sa është e sigurt Amerika për momentin, në sa ka rrezik që të plasin trazira në rast të fajsimit të presidentit Trump? Po shikoni ndaj një numri, do të thonë një numër i madh i atyre që kanë marrë pjesë në sulmin kundër Kongresit në javën e kaluar, tashmë janë arrestuar. Do të thonë sistemi juridik ka lëvizur shpejt, shumë nga ata janë identifikuar, një më shumë se 40 të tyre janë arrestuar dhe kjo do të vazhdojë, do të thonë. Dhe mendoj se tani po kuptohet
nga ata që kanë besuar ndoshta se do të ketë ndonjë lloj imuniteti apo mbrojtje nga presidenti Trump, se nuk do të ketë, nuk ka imunitet nëse kryen veprime të dhunshme, kryen veprime kriminale. Mendoj kjo që një mesazh, domethënë ai atyre grupeve që janë domethënë ekstremiste, dhe që kanë domethënë kështu lloj pretendime që do të bëjnë ndonjë puç të dhunshëm apo ndonjë trazir për të penguar proceset normale politike. Unë mendoj se rreziku është i vogël, por megjithatë është prezent, dhe prapë për shkak se është prezent është një prapë po them një gjë pa precedent në historinë e rrethë Amerikës që të ketë domethënë kërcëtime të tilla. Po, si ndjeni juve, profesor Pula, si shtetas amerikan, po edhe shtetasit e tjerë në Amerikë në balafaqim me këtë situatë që është e para në historitë Amerikës të ndodhin kësisoj? Po, nuk është e para, dhe më thonë, por në historinë e rejtë pak nuk ka kësi raste, sepse historinë amerikane ka, dhe më thonë, raste të dhumës e tjera, dhe më thonë, nuk është krejtë jashtë zakonshme. Por, natyrisht se për një, për shembull, për ata që i takojnë gjenatave të sotme, nuk kanë parë epizodet e tila dhe rastet e tila, dhe është prapë po them një moment tronditës i cili të pakten edhe e ka qarë atë përqarjen politike mes demokratëve dhe republikanëve, pasi që keni numër të madhë republikanësh që tashmë kanë kuptuar se gjërat kanë shkuar tepër larg, se një sjellje e tillë, një gjuhë e tillë politike e nxitse, dhunës, domethënë e përdorur shpesh ka presidenti Trump, është e papranueshme dhe ka pasoja. Dhe mendoj është moment reflektimi, sidomos tek republikanët, ku do të shohim, mendoj, do të ardhmen mjaft, do të shtatë përqarje mes tyre për shkak se, më thonë, për qëndrimin e tyre ndaj zotit Trump, lidhur me këto zhvillime dhe lidhur me atë se qëpar do tjetë, më thonë, qasja arshme e republikanëve në kuptimin e politikë bërjes e tyre dhe pushatave të tyre dhe gjuhës që përdorin në politikën e tyre. Sigurisht, profesor, shumë të faleminderit për këtë.